祝你祝祝祝祝祝祝祝祝祝你 bravo 祝你祝祝祝祝这个人家没个路子这个路子没个路子没个名字不读读书皮书皮祝你Qys për ta buri uj marrë me shë prit tiranit të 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 mërë shumë i shumë. A e nështë gjë vëndë dhe? Jo. Jo. Du të gjë vëndë dhe? A të nga vjetë parfumat. Jo, jo. Që nga marrë. Jo, jo. Atërë kërë shumë dhe? Baby G, urgent, na, hajde, Jessica, ku është Jessica? Ava, që mundi të shë, një? Qileta, qilo? Hajde, shpejt! Qa kemë që për tëtë? Elsa, Elsa, që për kemë, bërë, vishë, kush, dhe është nuk e ti, do më dhe, jepë për kemë, jepë për kemë, hajde, shpejt, vishë një shpejt, tu është... Jo, ja, është okej, bërë të lindë zërbanë, është okej, ajo, e këtë të kam reguluar. E, hajtë se s'kena kohë për banjë dhe për këshu. Ku është të fati e që? Hajtë, shpet, u gjithë. Lore, gjithë të atër. Unë për e vështë të për robave, pra. Lore, balinder, këtu. Në kecë, në niko. Lorja! Diteja, ku është diteja? Por që bëhoni këshu i hërë, që që dhe keni morë me shumë apat? Albano! Që një dhe? Vërështë. Diteja... Dionir! Tu. Na. Niko, dhe gjesë. Një mjesë i herë, au këvi dhe mirë. Hajde. O Elsa! Hajde mor vlo, qeni të bujë ju e vlo. Shkojni, a i keni mikrofonat me këto? Ora, hajde shpejtë e vlo. Ju që e vlo e në rejo, ku që e nga... Kire dite janë, shpejt, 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 shpejt. Elsa, urgent, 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 urgent. Hajde, shpejt, shpejt, vishu, vishu, vishu. Kam hërë. Kjo është. Valer! O, po, kjef, kjef. Bes. Gracias.
I can bet you push and get, push and get, push and get, push and get, push and get. Дождь не ест. А уж мечизна? Hajde një shpejt, o! Shu zi qemi e po me qizme? Ha? Me qizme apo kështu me gjera? Me qizme, me qizme, me qizme. Kush ka një? Flori, kam shpirt, ma ngrin qik të së zingjirin. Не вам бата. Baby, më ka shto. Kushe ka kusia që mile lopën? Parë për shpetën, unë vetëm bërë në bateri, që unë kisha i ka erë. Hajde, shes. Rigers ta shpet. Rigers. O, Rigers ta. E, po, qa duhet jemi me këputë, se mëra vesh me qa? Ku do shkojmë? Bateri, mikrofonin. Shpet. Ja kam ndruar ju tjerë. Pësëm adhe jetë në? Në ke zëmë për ngushtë, kemi lënë mikrofonin. Ajde. Po. Ajde, na. Rigersë sa ka gati, jepja Rigersë së të. Po, jepja Rigersë së ka gati, marruam. Ta kam druan, e ki okej. Hajde, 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 bravo, hajde. Siguroni që t'kini ndru baterisë e mikrofonë, hajde, hajde. Rigersë, shpejto. E ke këtu Rigersë, kur do që të mërësh. Hajde, urgjet. Okej, se vëtan të banë kusë, të tante nga kao, tjetërën.